I frymzuar nga ky film, aktori i njohur Armon Morina ka fyer policinë e Kosovës. Duke përdorur shprehjen kur katunaria zbret në qytet, atë dheu është në rrezik. Aktori ju drejtua disa pjesëtarëve të policisë që i shqiptuan aty një gjobë në trafik. Producenti që u dënua më parë për këtë përdorim të 100.000 eurove, shfrytëzoi rrjetet sociale për të shprehur mlefin e tij ndaj policisë, duke u dhënë atyre epitete ofenduese. Ish dal policia të Kosovës dhe mek me vu gjoba, dhe mek se vedisim i popullatës e parë si mume. A polici ftyrën hami, nervoz të ti ka kry 4 vjetë shkollë, normal që ja thash, kesha ftyrë të janë dryllë, shumë ishtë nëzhe. Kuptohet nga shkolla trijavore duke që i përkiste shkollës e edukume, ka stravec mo. Thënja nga filmi shqiptari i shkonte për ftyrë, po zbriti ka dundaria në qytet, atë dhe ju ashtë në rëzik. A rëzik i madhë bolë, kuptohet nga këta me shkollat e dyshimta dhe trijavore. E aktori njohur për rolin e tij në serialin Familja Moderne, për të shtatë ka thënë se reagimi i tij është shumë njerëzor. Për atë po mbije mirë që bëhet shumë e madhe, me gjithë këto vdekje që ndodhin çdo ditë komunikacion në Kosovë, është pikërisht faji i policisë së Kosovës, që nuk është 24 orë nuk. Po kur vdesin 27 vjet në Kosovë, ata bojnë kishe po bojnë vetësinë të qytetarëve. Mos janë tuaj po pahiri si në kohën e okupimit për me bo buxhet shtetit me dënu qytetar kot. Mos janë tuaj përdor si jo për parandalim, po për rrjetje të këtij populli të varfër. Po kush bën athirë ulë poshtë zotë se lash na bunë. Ai përveç kësaj ka ofenduar edhe profesorët në Universitetin e Prishtinës. Unë nuk e paraqykoj këtë policinë e Kosovës. 50% e tyre sikur Universiteti i Prishtinës ka nevojë për rishkollim. Por ndryshe, kjo është që do të shkojnë për nesh. Se jo vetëm policia, edhe UP-ja, që ka 70% të pedagogve me nivel të dyshim. Është koha fundit, ministri arsimit, se ta bo një komision, me të rifut, sepse unë jam ai personal që s'kum po që 7 vjetë, i largu. Nga puna në Universitetin e Prishtinës, pikërisht për arsye që nuk kam gjyrime politike. Por aq njerëzor ky veprim nuk u duket edhe sindikatës që mbron të drejtat e policëve. Një veprim të tillë e ka dënuar kryetari i kësaj sindikate Shaban Tasholli, i cili thotë se policia e Kosovës meriton respekt. Përmes një telefonate, Tasholli thotë se është e drejtë gjithkujt të ankohet, por asesit të fyej policinë. Aktori Morina kohë më parë ishte i përfshirë edhe në procese gjyqësore për shkak të keqpërdorimit të 100.000 eurove për prodhimin e filmave. E fundin që ai kishte marrë, thuaj ta ketë shpenzuar në hotele, karburante e dreka, ndërsa filmin se kishte realizuar asnjëherë. Edhe plus vallëzon te pa kompleks fore. Kështu si duket për Morinën, si frymzim kanë mbetur filmat e të tjerëve. O qazim, o qazim, puna jote aferim.